Nëse ente nuk e kini vendosur datën e pushimeve verore, bëni mirë që 15 ditë që në partë të korikut të apriashtoni nga planetuaja. uaja. fjal për ata që këtë verë do të pushojnë në bregdetin shqiptar. Moti nuk do të favorizoj plajin, ma në ditë saktuara parashikojnë dhe reshe shiu. Lua tjetë e temperaturave dhe që regullimet e motit ka njësur që të premte në pes korikut, dërsa dita e shtun pritë tjetë me shira të dëndur në formë stuje. Si pas artës sinoptike, reshjeve nuk do të shpëtojnë a zonat bregdetare. Imara, Saranda, Vlora, Durësi, Leja dhe Shkodra Parashikohen që ditën e shtun të përfshirën nga shirat dhe një ullje prej 3 e temperaturave. Vranësirat e motit vjojnë edhe ditën e tjelë duke bërë fundjavën e partë të korikut me koti pike pranverore. E tilë pritet jetë edhe java e artëshme. Në zonat malore temperaturat më të larta nuk do t'i kalon 25 gradë celsius, në zonat bregdetare 30 gradë dhe në kryë qytet, termometri nuk pritet të shënojnë më shumë se 33 gradë celsius Një verë t'il me moto freskët dhe shira nuk ndodhë prej shumë vitesh në vëndin tonë. Inceti Afrikan këtë vit nuk e ka prekur Shqiprin, duke bërë që në një muaj vere të prijetohim të katër stinët e vitit.